kanë ardhur deri këtu në kam sahabët. Dhe këtu e kanë zhvillu betejën, ndërkohë që Arabët kanë ardhur prej Mekës. Kanë ardhur prej Mekës, do ta shohim nesër ku është Mekja, kanë ardhur në kam deri këtu për të ballafaqur me pejgamberin alayhis salam. Dhe këtu ndodh një ballafaqim në të cilin Muhamedi alayhis salam për pak sa nuk vritet edhe nuk mbytet. Dhe këta e ka regjistruar Zoti i Madh Xhelel Xhelalu në Kur'an. Dhe këtu i kemi disa prej varrezave të 70 sahabeve dëshmorë shehida që kanë ra duke e mbrojt pejgamberin alayhis salam në mesin e tyre dhe haxha i tina, Hamza radhiyallahu anhu. Hamza ka qenë njëri prej axhallarëve që e ka dashur dhe e ka mbrojt me trupin e tij, me shpirtin e tij dhe me këtë kapitalin e tij Muhamedit alayhis salam. Dhe këtu do mund ta shohni pastaj ka qenë edhe vendi shigjetarëve. Kur e ka vendosur pejgamberi në betejën, i ka lënë 50 shigjetar që t'i harrojnë shpinën. Dhe ju ka thënë, edhe nëse na shihni duke vdek, dhe kokat tona i hajnë zot, ju mos lëvizni derisa të tham unë me lëviz. Dhe muslimanët në gjysmën e parë të betejës fitojnë. Fillimin e ditës e fitojnë betejën, mirë po Khalid bin Walidi derisa nuk ishte musliman, i vjen pejgamberit alayhis salam nga ana e shigjetarëve. Dhe duke i marrë plaçkat e luftës disa prej sahabeve, ata 50 shigjetar e lëshlojnë frontin e tyre. Pa e dëgju Muhamedit alayhis salam dhe ndodh një katastrofë e madhe kur gati sa vritet pejgamberi sallam, ja thënë dhëmballat këtë dhëm të përpara, ja thënë pejgamberit alayhis salam dhe fillojnë sahabe pas sahabe duke e mbrojt derisa Zoti i Madh Xhelel Xhelaluhu i sprovon sahabët duke menduar se ka vdek pejgamberi alayhis salam. E atëherë çfarë ndodh? Zoti i Madh Xhelel Xhelaluhu e shpëton Muhamedit alayhis salam dhe bëhet ibret lufta e Uhudit për çfarë? Për pasojat të këqija të mosdëgjimit pejgamberit alayhis salam. Ai çka nuk i bindet Zotit dhe Muhamedit alayhis salam patjetër se ka me psu o në dunjan e tina o në ahiretin e tina. Dënimin ahiret është shumë më i vështirë se i dunjas. Për këtë arsye, nga kjo kodër, këtu nuk ka adhurime, s'kemi ibadete, është vetëm njoftim historik me një betejë ku Muhamedi alayhis salam pas kësaj beteje, çka tha pejgamberi alayhis salam? Tha, prej sot ata ma nuk na sulmojnë neve, por ne i sulmojmë ata. Ne mo nuk do të mbrojemi, por ne do të ashtrim islamin dhe me izën e Allahut pejgamberi alayhis salam çfarë tha? Ku hin dielli, ku ka shtëpi prej balte, prej lloçi, prej degve, prej hurmave, prej lëkurës, do të hin islami Zoti Xhelel Xhelalu. Shikoni këtu krejt popujt e dunjas vinë për çfarë? Për t'i vizitu këto vende nga se janë musliman. Edhe neve me çka na lidh me këtë vend, na lidh Muhamedi alayhis salam. Na lidh sakrifica, flijimi. O shumë e rëndësishme ta kuptojmë flijimin të ndëruar xhamat dhe motra. Nuk ka në islam pa flim. S'ka mundësi pa u lodh, pa u tha goja, pa u lodh kama, pa e dhënë më shtrejtën prej vetës tane, s'mundesh me evitu e xhenetin Allahu subhanahu wa taala. Thot Zoti i Onjë Xhelal në Kur'an, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." S'keni mundësi me mri imanin dhe xhenetin deri ta jepni më dashurën çka e keni për hir të Zotit Xhelel Xhelal.